Yeah, one got that. E komri misti krat meje, problemi pa zedhun. Ka do që përshkoj gjinja po vind të mledhun. A jetin ka tili, drashni do s'qabone. Do do pitën e dojnë me mashajt atë none. Kram vete, fjallë si machete. Do bile pëmbesin a je kësaj planete. A beson zotin, a je me dreqin. A hanë frinë shqipe, a hanë përpeqin. Si me konë mikroskop të jes. Runat e ti kalamiti për unat bires. Që për qelë, ka do silna, si hia. Armin qëtë mi derdhin lot me kusin. Je shoki, më stuj qashtu. Se mande nuk këm fajnë se unë gjuj qashtu. E mund shkorin karkuj, nuk jam usha synin. Ty plomi to kur në prish ma tymi. Unë jë më rrit dikuj në qapë për mi fju. To fjallë për konga këqëm kom për rrug. A ura jem këndër starti për flaki. Jë veç një njeri tjesht për dëmtoj si nga Sakhi. Kam kapti, jam i lindu për të pjekur. E kështu jetore. Kam kapti, që për gjithës që kam gjendur. Jam gati Gerinë në ne. Jam i pandrejshëm, jam i pandryshushëm. Jam së mundja si kancer, jam i pakurushëm. Jam vitamina kurse ti janë mjeku. Une arrita majën kurse ti vazhdojnë qitë. Sa e sa të tjerë po lodhen të ma pëshin mundin. E sa këta këllusha të ma shikojnë fundin. Por ti jam ke lukalit pra i na qor filoni. Një nga një të më hani karin, mos në aloni. Se ti shumë e qa kam patu qa do kem. Ti diskuton për neve kur neve gjumë flem. Ja pëllasin terra, pëllasin edhe lopët. Për këta fëmi të pjotës nuk i fshejnë do pjotët. Pra ta i fshun i vend ose më mirë fshin i motrat. Dhe unë i në shko edhe për misoni nota. Se për ndrysho këtë qka pa pritur shumë e stil. Ju gjëloj, ju dhënoj, ta mam si ka til. Jam gati, jam i lindu për të pjekur. E kështu jetoj. Jam gati, që për gjithës që kam gjendur. Unë do të ndryshoj. Jam gati.